Matteo Messina Denaro, i etiketuar si kumbari i fundit i mafia siciliane, është shumë i sëmurë dhe me lejen e autoriteteve është të nxjerrë nga qelia për të ushtruar në spitalin e qytetit të Aquilas. Sipas mediave italiane, bosi i Cosa Nostras, i prekur nga një tumor, është transferuar në qendrën spitalore nën masa të rrepta sigurie. Avokatët e tij kanë kërkuar lirimin me argumentin se gjendja shëndetësore e tij është e papërshtatshme për regjimin e ashpër të burgimit. Për këtë arsye, ai duhet të lirohet me njëherë dhe të qëndrojë në spital, ka deklaruar përfaqësuesi ligjor Alessandro Cerella për mediat italiane. Bosi 61 vjeçar ishte personi më i kërkuar në Itali deri më 16 janar të këtij viti, kur u arrestua nga policia në qytetin siciliane Campobello di Mazara, ku jetonte si i fshehur. Ajo çfarë ndihmoi autoritetet ta gjenin atë ishte pikërisht sëmundja e tij tumorale. Për 3 dekada me radh, Denaro i kishte shpëtuar dënimit me burg për krimet e shumta që ka kryer, përfshirë masakrat e viteve 92 dhe 93, ndërsa tani po vuan burgimin e përjetshëm. Ai ishte operuar për një kancer në zorën e trash në vitet 2020 dhe 2022 përpara se të arrestohej. Gjithashtu në fund të qershorit, drejtoria italiane e burgjeve e lejoi atë të linte qelin për t'u nënshtruar një tjetër ndërhyrje kirurgjikale.